falje taksës për zënien e hapësirës publike të biznesit të vogël për muajin prill-shtator 2021. Ky ishte premtimi që i bëri velia e biznesit disa ditë para zgjedhjeve parlamentare. Ne do të falim të gjithë taksat dhe tarifat vendore për hapësirën publike të gjithë bizneseve, të bareve, restoranteve, lokaleve, kafeneve që konsiderohen biznesi vogël për periudhën prill-shtator 2021. Por, pas votimeve, Kryebashkiaku harroi atë që kishte thënë me zë dhe figurë. Punonjësit e bashkisë në muajin maj filluan të bëjnë presion biznesit për të paguar taksën e hapësirës publike. Nëse futesht e faqja e drejtorisë së taksave Bashkia Tiranë, automatikisht të del vendimi i Këshillit Bashkiak për të ashtu quajturën lehtësirë fiskale, por e kundërta ndodh kur shkonte zyra taksave. Po hapësira publike më tha që është e falur. Është nga muaji prill deri në muajin shtator. Vetëm për barkafet, biznesi vogël. Punonjësit e Bashkisë së Tiranës abuzojnë ku shprehen se vendimi 50 i Këshillit Bashkiak përfshin vetëm barkafet, pasi ashtu sikur se citohet qartë vendimi, nga taksa përjashtohen edhe restorantet dhe hotelet të klasifikuara si biznesi vogël. Ky është një abuzim i pastër që po bën velia ndaj biznesit të vogël, pasi për 6 muaj i ka marrë një taks që me vendim të Këshillit Bashkiak është e falur.